A bën përsëri të njerëz se nuk ndëgjova. Po, pa tjetër them se është lajmë i rënd, i vështirë për ju dhe familjen tuaj, donëse pati një dënim për Enver Sekraqën, a i tashmë, si pas organeve të rendit, nuk ndodhej në shtëpinë e ti në momentin kur ka shkuar policia. Por nga pikpamja juaj e dim që kohë gjatë, duke kaluar në këtë proces, kush dështojnë këtë mes, zotri Riza? Po, kjo është një proces të për i gjatë. Është rritën herë o dhe nuk, mirë po, unë kujtoj që fajet janë për aratisjen e ti, faktikisht, kjo që ka ndodhë, dhëtë organit e drejtësisë meren me këtë punë, sidomos këshilli gjyqësor, po edhe këshilli prokuror, ta shqyrtojnë këto gabime që kanë bërë, sepse një person, një krye kriminal i Kosovës, për cilit ka vujt tonë Prishtina para lufte dhe mbas lufte, një krye kriminal ordinerë të lëshohet prej para burgimit, në burgim Shtapjake, Mandezi Rote. Kjo është një lëshim drejt për drejt i gjykatës. A mendoni se mund tjetë e koordinuar kjo, zotri Riza? Gjyqësore që kemi pasë. Në seancat gjyqësore, unë kam kundërshtu që mos lirohet, që kërkesën disa herë mbrojtja e sekretarit se ka bon, unë si pare dëmtume, kom këndështu, po ka këndështu me ngullëm edhe vetë prokurori special. Kështu që në fakt, prokurori dhe une kemi bo punën ashtu që shduhet, por vendimi gjykatës ka qenë kaj tjetër. Edhe ka marë në një mëramje kur nëse kemi ditë fare, është kur medjat kanë ndërru që është liru edhe nga para burgimi të me thonë shtëpia, edhe nga arrest në shtëpia. Këta janë shimet faktikisht të sistemi gjyqësisë, edhe kjo është e pafashme. Po. Të në vërtetën, tri herë për këthejhet në regjukim. Një herë është denu me 37 nga ulejës e 37 vjetë. Herë në dytë me 30, e herë në tretë me 25, që poj bje 12 vjetë ja kanë zbërgjit, që poj bje që faktikisht ma e rëndësishëm që janë kanë një krye kriminal, se sa një policë që kam brojtë rendin, qëtësin, edhe që është që i përket halkës e drejtsis. Faktikisht, kjo është një skandal edhe është komplet e pakuptushme për nësatën tim. Edhe në si familje nuk po kemi që ka bojnë. Por, zotri Riza, ju si familje, pas këti lajmi për aratistjën e ti, po më dëgjoni, zotri Riza? Po në bje, si po në vetë herë më në e vradi oni. Zotri Riza, më dëgjoni? Nëse jeni duke më dëgjuar, dhe shtatë ju pysë, sa i përket sigurisë tuaj, si ndijeni tani, kure dini që ajo është i lirë? Nëri? Si, a ndijeni të rezikuar duke ditur që ajo është aratisur? Ale, nuk fanë t'i gjëj, unë e di shka. Si telefonin e kam pak ma shurëtë, nuk fanë t'i gjëj fortë. E kuptoj, duket se nuk nga dëgjoni mirë. Po provoj edhe njerë për e rëtë fundit, duhe shtatë ju pësë lidur me sigurin tuaj dhe të familjes tuaj, si ndijeni duke ditur që ajo është i aratisur? Ok, duket se ka të lashe, zotri Riza, duhe rikëthejme vetëm pas pak tek aji, pësa po ti sa...